pyetja është direkte, përsa i përket shpërndësimit në autostradën për Gjilan, janë në realizim e sipër dhe autostrada si vjet punon me intensitet më të lartë, po pres që të kemi rezultatet konkrete, për ndryshe gjithçka është në organizim e sipër, s'po duhet të dhon fjalë për realizim konkret. Përsa i përket Qarkorës, ai mund të jetë projekt, po ne do ta shqyrtojmë fije për pe, ai ka qenë projekt cilin e keni iniciuar në komunën e Gjilanit, ne mbetet ta shqyrtojmë, të shohim detalet e projektit, nuk mund të hyjmë në projekt ashtu siç kur që është hyrë me këto projekte tjera pa pas shpronësime, projekte të detajzuara, duhet me shikuar një herë se jemi djeg, disa herë me këto projekte që i kemi pas të trashëgume, pa i korrigju, pa i revidu të gjitha këto projekte dhe pa e shqyrtu mirë elaboratin e shpronësimit, nuk gotëzojmë të hyjmë në rëzice qëfar e kemi hyjtë dhe qëfar e kemi qenë dhe tash si ministri.